kishim një bisedë të këndshme me Luljeta Ademin, alpinistën, pedagogën përkthyesen, e cila na dha porosi shumë të rëndësishme dhe të bukura. Tani ka ardhur koha për një pjesë tjetër mysafir thirr, na kanë ardhur nga Prishtina special, mysafir tashmë, mos i quaj mysafir se shpesh vinë në studio tona, janë Vaksi dhe Besim Bunjako, këngëtarët të cilët kanë ardhur për të promovuar këngën e tyre më të re. Mirë se erdhët në pastel. E që keni vesh këtu me zy, edhe unë me zy, edhe Luljeta ishte me zy, sot që ka dita. Mirë dukeni. Si që thash, keni qenë edhe më parë në emisione tona, sot keni ardhur me një sebeb të mirë për të promovuar këngën tuaj më të re, ku Besimi nuk e kemi parë të këndoj, nuk e di nëse je paraqitur më herën ndonjë. Jo, po, është projekt i tretë. I tretë, nëpër videoklipe, mirë po, nuk e ke zakon, them kështu. Është kënga juaj e parë, projekti juaj i parë së bashku, apo jo, për cilën nuk e di. Vaksit ja apim fjallën të flenë, do shta si kalua të gjatë gjirimeve, gjatë bërjes e këngës, e kujt ishte ideja? Okej, faleminderit për ftesën, mas pare. Me Besin, kemi punu shumë kohë bashkë, edhe pse jemi shokë të ngushtë, kështu njëtën private. Para luftës, Fivjan kështu me folë, kemi pas bendin bashkë, që u qujtë mes nata, dhe mas asoj kohë unë shkova në Mërgim, në Londër, edhe u deshtë mu shkëput bendi në atë kohë, ku Besi ka qenë edhe vokalist, edhe bas-gitarist, unë kam qenë baterist në atë kohë. Se mas dy dekadav, kështu për bjenë, e me ndu kështu bashkë që mu rikëthy prapë, po pak ma ndryshe. Edhe me ndu këngën veç e kemi pas gati, edhe me ndu kështu që me ristartu me këtë këngë bashkë, unë me Besimin. Besimi e ka shkru tekstin edhe muzikën dhe Besimi i pas ka meritat pak ma shumë për këngën. Artan Kastrati e ka orkestru, kështu që videoklipin e ka punu Iliri nga Vidarit Gjilan. Super. Unë propozoj njëherë të ndjekim këngën së bashkë me gjithë shikuesit për ata që për herë të parë ndoshtë të ndjekin, është një këngë e mrekullueshme, ti je, ta dëgjojmë së bashkë dhe kthehemi e komentoj. Një këngë e bukur, besoj u bindën edhe shikuesit edhe ata që e dëgjuan dhe e shijuan, folët pak për këngën, po videoklipi ku e gjiruar të skenat të bukura me makinë, Iliri nga Gjilani, video artë, që i përshëndesin, edhe gjitha s'kena në Prishtinë, periferi në qytetë në Prishtinë. Shkojmë aty se shkon me titra përkëthimi në gjuhën angleze i tekstit. Cila është ideja e kësaj? Ideja është filmun të flasës. Ideja është e jamja se ne e kemi regjistru kanalin tonë edhe labelin tonë në Londër, edhe të gjitha projektet tona kanë me qenë në kanalin tonë, One Infinite Records, dhe mendimi jem pëse kemi dojtë diçka ma ndryshe me bo, përshkak që kena shumë fanza më shumë të huj që kanë qef lingur këngëte tona, po nuk e kuptojnë. Kështu që ma letë është me kuptu, kur te letë zënë me di që ka pëtët këngë. Edhe kemi dojtë diçka ndryshe. Se ndonjë ndodhë që edhe ata Shqipnis, tekstit e Kosovës nuk mujtën mi kapë, ndonjë herë, themi, jo shpesh. Edhe ka dhe diçka tjetër, në klip aty që e kemi bëne pak ma ndryshe, që na nuk interpretojnë fare. Kështu që kemi dojtë diçka më konë pak ma dveçanë, mu vequ. Një ndryshim i cili besoj është pritur mirë, qëfar mund të themi për këngën si e ka prit publiku, kini marë komentet e para, komentet e dytës atash më kako që ka dalë. Komentet jënë të mira, kënga pëngohët mirë, ata që pëngojnë puna pëpëlqenë, kam meq që da të regojnë të vërtetën, kam për atyne që në qëse është e diçka, na dhe na kritikojnë, po për momentin s'kena pas kritika, saj përket këngës. As klipit, dhe qëria klipit është se të na ashtu me ndojnë me vazhdu nuk ka skena, në që mujna mi qujtë erotike, apo të prek, apo të ushvesh, dhe kështu me ndojnë me vazhdu.
asnjëherë njeriu nuk mund t'i plotësoj ndoshta dëshirat edhe ato shijet e gjithëve, mirë po, besoj komentet kanë qenë gjithat mira. Sa është e vështirë tash të përtosh në treg se kanë dalë shumë këngëtar, kemi shumë artist, sa është e vështirë të bëni diçka cilësore? Vështirë nëse pianist prej zeros, ne kemi filluar domethënë, na jemi motin këtë varë pune, si me thonë, si para lutës, që shëtha dhe vaksin. Nëse fillon një artist prej zërës, prej fillinit, është shumë avështirë, dhe dhe përtu. Ne së në përrejnë si autor, kompozitor, po në vaksin e kemi posë grupin me smalta, nuk është që nuk në njoj njërës dhe po televizionë. Po ta shemi kyqë pak ma... Po mirë po publiku i ri, në atë ko, nuk është e... Po, okej, publiku në ri, ta shpë dojna, me marë, dë vjetërin dhe që kena, që na ljofim prej kafeterive... Për e kjo kënë nga është mjaftë trend. Po, është shumë trend. Tani, po punoni për diçka tjetër? Po, që kemi kryjë vokalin, e kemi dhënë vokalin të Artani, në studim, Artan Kastrati, edhe kamet dhe maestro me orkestru. Më të është një super banal. Punoni zakonisht me Artan Kastratin, gjithë një punoni me Artan Kastratin, apo është vetëm këto kërët e punit? Artani është studiomeni që punën me neve dhe na me Artanin, edhe Artani një kusisht është edhe sintisajzeristi i grupit tonë. Kër performojmë live, jemi unë e vaksi edhe Artani, nësim, kej borë, klaviatur. Po, takë në qka punoni edhe njerë pak më gjërësisht? është një balot shumë e mirë, edhe e kemi kry vokalin dhe që mirë me orkestru, besoj me lansu para vitit të ri, ku ta njësë me robor pak. Për qëfar këngë e bëhet fjallë mund në shpallon si? Më i me ta të regu veç që të tëllohet ndër, edhe në ndër gjithë shka mund është me pa. Kjo është temë. Këtë gjeni të shku disi me balada, me këngë nga data? Jo, kjo, nëse kjo është temë balada, po transformu me në pop, në dance, ajo është taman tipike balada. Po shqiptarve, vetëm baladat, vitir. Shqiptarve, atë që është aje fjalla popullore, ku dhe më dhomi shkon gjuha. Të shqiptarët me balada i prejkë, ndryshës unë i prejkë. Me ndoni ndëroni ndoshta zhanër do njerë, në fakt do të jetë kënga arqë me bashkëpunim për së di? Bashkëpunim për së di. Gjdo këngë, po mënej, që kemi ne, kemi mendu që me këndu bashkë. Bashkëpunim. Do të futni edhe do një artist tjetër bashkëpunoj me ju? Po, ashtu mendoj, sepse për këtë është edhe që të regoj vakë si puna labelit, One Infinite Records, që me marë artista tri. Po, mendoj në këngët që do t'i shpallosni, këngët e reja, për shimë... Po, ka mundësi, po, po, e keme mendu. Po, mundësi me bo pak eksperimente. Po, prap na jema të dy shtyllat, më së fondë të arsim për shalës gjellore, që jema të... Left and right, që tojnë. E partis. Ka ardhë dhe tani ndo një artist i ri, jeni duke punuar me të... Po, është një label i ri, apo... Kështu që jemi në projekte tona për gullën, malo, dhe të shikojnë. Plane tjera, diqka? Plane treja, që të rënja mu isha me bimë me marë me shku në Tiranë. Kje është ma reja, kemë punë edhe atje, për disa mramje dhe pak relax. Po mirë një edhe me promovimin e këngës, besoj, po shëtisni në për emisione. Po në Prishtinë, jeta... Si është, si po t'ilni se njipet Prishtina për jetën e natës? Për momentin jeta në Prishtinë është, se me thonë, pak... Qëto zgjedit në kanë? Puna zgjedit është pak e qetë në kuptimin në partë në qëka jetë natës. Si është, ja zgjedit, vim fokusu njës ketë mas zgjedive, kështu që mas zgjedive të shofën. Besi që, Prishtina njit për jetë natës. Pa tjetër. Po për momentin, jënë të marrë me zgjedhje. Unë, atëherë, ju falemderoj shumë nëse nuk keni përqëtuar diçka, ju falemderoj për rrugën në fakt që keni bërë, e përshëndes edhe Majlindën pas kamerave që ashtë që ju ka shoqëru. Nuk më ngellet asgjë tjetër, vetëm që ju dëshiroj suksese, të më të tjeshme, besoj të dvini edhe këngë tjera, të promovoni të ne, si kurit. Shumë falemderoj, përshëndesin gjithë shikustë dhe dëgjustë e radio televizion në edhe falemderoj të njerë, prilë, shumë falemderoj. Falemderoj të njerë, vaksi edhe besim. Miru të akofshim në emisione tjera, ndërkaq miqë të dashur, kaq për sonte, ne ritakohemi nesër në terminin e njëjtë, 17:20, që ndroni me programin e televizionit 21, vion magazina informative e orës 18:30. Përshëndes.